Ma e besueshme si pastaja, në përgjithësi. Në përgjithësi, përveç që kisha për jashtë u lidhjet, se mendoj që aty për një med jam të rajnë. Se jo, se jo. Një ajdo sanë, të një që danë. Seriozisht rajnë dhe rajnë kejt njajt. Të më thunë truni i tyre nuk dojnë shumë me i ledzu se veç qa gjdin, diri me një mozë. Po një naj fyjnë pa kashtë. Ma erë t'ju lavdova. A ma për ndryshe, në shoqëri ose në raporte tjera, realisht ma shumë i kisha besu një fjallet, një shokët tjem për shabën këtë rast. Edhe nëse i kisha kërku me ndem, edhe nëse i kisha kërku me më premtu për diqka, asë njëherë nuk më kanë zhgënyu, nuk më pas ndo njëherë rast që edhe për ndryshe e kemi që tojnë nëse një djallë që shkënja një shok, ose miret me fjallë tu, hajtë që gru e keqe. A di kjo krahësimi me njëherë nuk e dija në ka dollë zoni kështu, ama mendoj që jënë shumë atë mirë në rrutjën e sekreteve, të premtimeve, jënë matë sinqertë, jënë matë drejtë për drejtë, edhe nuk mendoj që veprimet e tyre jënë shumë e prapavit, shumë më kënë të femrave. Që ndoshta tjeshtë flasim për me arritë diqka tjetër, për me marë verë diqka tjetër për i teje, edhe mendoj që edhe kur të komplimentojnë, ma për para kështë besu një djali, për shambull, që të të cësa një femre. Se nuk e di, jënë ma tendencioze, mendoj. Do një tanë? Për me pëthëthon një mendim krejt qartë, është ko që një term një gjanë për me thonë cilin kuj t'i besën ma shumë femnëve apo meshkujnë, se në shumicën e rastëve nuk i besën meshkujve as pak, e në shumicën e rastëve nuk i besën as femnëve as pak. Këtë rastin e shoqnis, shpesherë shoqet janë shumë gjeloze me zvetja dhe një shoqiri shumë të rritit kushtë dhe kolektiv, momenti që ti i merë për një mendim ose diqka, ta bujnë rafsh si në atë aspektin që hajtë mështë të shosin vetë ma mirë ose diqka, e që kësan nuk është që të lenë për shqypje, për në rastin tjetër me këqyrë pak